Thot kështu: Selam alejkum hoxhë i nderuar, ka qenë djali pak pa qef edhe shoqja pi mërzisë ka shku e ka fri te një gruje e ajo i ka fri me plumb, ka kohë që ish kon në shpi edhe rastësisht e gjeta. A ka mundësi me më tregu mënyrën se si prishet kjo hajmali e çka do të është? Faleminderit. Sa i takon pyetjes, Wa alejkum selam i themi pyetësit. Së pari lusim Allahun azze ve xhel që të sëmurin tuaj Allahu të shëron e t'ia lehtëson gjendjen. Amin. Kurse sa i takon përgjigjes, themi se pariherë punën e parë që duhet me bo është jo që duhet sa më shpejt me bo teube te Allahu azze ve xhel. Pse keni shku te një Faktikisht gruaja i ka shku, kjo jo. Po, gruaja ka shku te fallxhori e ta lut Allahun, kjo gruaja, kjo besimtare, që Allahu t'ia falë që ka shku te fallxhori. Se thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men ata kahinan aw arrafan faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kush ka shku te një fallxhor te një fallxhor ose sihirbaz, ka bo kufër përballë asaj, e ka mohu atë që i është shpallë Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem. Pra ka ka përgënjeshtru atë që ka që i është shpallë Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem. Thotë në hadithin tjetër Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem, men ata kahinan aw arrafan La tuqbalu salatuhu erbeine yawman. Kush shkon te një fallxhor, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Fe saddaqahum, falni dhe e beson atë. Dhe e beson çka thotë fallxhori, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Dhe vetë fakti që ka shku kjo besimtare te fallxhori apo fallxhorja, apo sehirbazja apo Ose ato nuk i thënë sehirbazja, po te një gruje çka kshir. Këto gra çka kshirin fatkeqësisht në shumicën e rasteve janë fallxhore, sehirbaze. Janë gra që nuk fryjnë sipas asaj që i është shpall Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem Kur'ani dhe Suneti i tij. Po në shumicën e rasteve janë në baza të fallit, pokusheve, thot që nuk kanë shpjegim as shkencore, as mjekësore, as fetar. E që në këtë rast do të thotë duhet me kuptu se te këto fallxhorë dhe fallxhore është prej gjynaheve të mëdhaja që mrin deri në kufër me shku. E me ju besu është hala ma keq, hala ma zi, e që 40 ditë nuk i bohet kabul namazit. Edhe nëse pendohet. Ë Kurse sa i takon se çfarë duhet me bo me atë ejmali, duhet urgjentisht atë ejmali me gjet, me marr dhe me kall, me zhduk, duke qenë me abdes dhe duke thonë fjalën Bismillah në emër të Allahut azze ve xhel. Dhe me bindje të thellë e të fortë me shkatru, me djeg dhe me zhduk hata ejmali që ua ka dhon ai, ai fallxhor apo ajo fallxhore. Plumbi do thotë. Plumbi, po. A hoxhë, këto ndoshta mund të lidh pak. Shumica e burrave nuk, elhamdulillah janë të vetëdijsum, nuk u besojnë këtyre gjonave, a kupton, duke dëgju derset hoxhë, shumica gra shkojnë nëpër gra, me, me kshir, me fri, me sen edhe m'shef të burrit. Sa kanë gjynah këtë rast? Kjo është edhe një gjynah në vetë është. Kjo plus, me shku, me shku me leje të burrit është një herë gjynah, me shku m'fsheht, m'fshehtë të burrit është dy herë ma gjynah. Se kjo është me me manipulu do të thotë besimin e burrit edhe me humb besimin e burrit. Që burri në t'ardhmen duhet ta mendon se gruaja vet çka i punon mas shpine, a t'i besoj a mos t'i besoj. Dhe këto gjeste në këto raste edhe lëkundin harmoninë bashkëshortore mes burrit dhe gruas, humbin besimin. E, e që në shumicën e rasteve kanë efekt negativ tek edhe tek të smurit. E që ma vonë kur ta marrë vesh burri se u bo evladi ma keq. E, dhe është bo ma keq si pasojë se gruaja ka shku te një fallxhore dhe ka bo dhe një pokush me atë fallxhore dhe e ka pastaj është keqësu gjendja e evladit, lene se ka shku m'fsheft, po lene që djali apo evladi apo bija pa më parasysh është bo keq e ma keq, zi e ma zi. Do të këtu ka sherr, ka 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 do të thotë shkatërrim dhe rrënim të besimit dhe harmonisë familjare, që s'guxojmë na me lëkund atë themel familjar që e kemi. Dhe prej praktikës, gjithë që kanë shku te fallxhorët, te sehirbazët, Thot, veç ma keq e ma keq e ma zi ma zi u është bo atyre. Edhe, se, edhe nëse shikim të parë, ju është largu e keqa dikujt, uh, ju është kthy e keqa shumë kujt dhe ai i sëmuri përsëri ka mbet i sëmur, po disi me një sëmundje të kamuflume, do thot, me një sëmundje që uh, edhe s'kan mujt mirë e mirë me e vërejt. Por një rukje me shku një rukje gjitu a bën, dalin mejdan gjitha të zezat aty. Dhe del në mejdan se hala ai i sëmuri për të cilin ka shku te fallxhori hala është i sëmur realisht. Por ja që do thotë fallxhori me bashkëpunimin me exhint me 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 sehiret që i ka bo, ka arrit vetëm do thotë të kamuflon apo të maskon atë sëmundje dhe atë të sëmur. Po a them këtë që me pas një send të qartë. Me shku te fallxhori I, i, i sëmuri nuk shërohet, se shërimin e çon Allahu azza wa jall, jo fallxhori. E para, e dyta, se i sëmuri vetëm më shumë e më shumë sëmuret. E treta, edhe ai që ka shku te ai e ka rreziku do të thotë fenë e vet, imanin e vet, besimin e vet. Vaj dhe mjerë për një gru që shkon te një fallxhore. Ajo imanin e vet e ka djeg. Që i bjen shkon xhenem, pa iman. Shkon xhenem, e ka hup xhenetin, e ka prish fenë e vet, dinin e vet, ka mbet pa din, pa iman, pa iman met me shku te fallxhori. Zot na ruj dikujt me ja marr Allahu shpirtin duke qenë te fallxhori, në qat hall. Vdes pa iman, pa din vdes. Ai që dol, dul ndoshta pen do pendohet. Po me ja marr shpirtin Allahu qaty. Pa din e pa iman. Po me Me dëmtu dikan mu smu dikush ma tepër e ma tepër. Si ka me dal para Allahut, para Allahut ajo besimtare që është bo sebep që dikush të smuhet ma she, ma, ma tepër. Se ato fallxhorët veç sherr bojnë, ato për pare kanë shit dinin, imanin, çdo send. Andaj edhe nuk lejohet që atyre me ju besu dhe ato nga ato me kërku derman. Assesi, ilaç kërkohet prej Allahut tebareke ve teala. E njeriu mund të jetë vetëm vetëm sebep. E Zoti e falt këtë besimtare dhe Zoti e shëroftë atë të sëmur, e sa më shpejt le ta shkatërrojnë dhe ta zhdukin atë hajmali dhe sa më shpejt le të bëjnë tobe tek Allahu azza wa jall për këtë mëkat gjynah që e kanë pas, nëse i smuri vazhdon Të mos e ndjejë vi, mirë veten, le të kërkojnë sa më shpejt rukjexhi në zonën dhe vendin ku jetojnë. Wallahu alem. Allah të shpërbleftë hoxhë pra mesazhi ishte i qartë sidomos ndaj gjinisë femërore sa më larg grave ku thojnë kshirin po kushe mo kushe sen se rrezikohet imani juaj do do me thonë muni me vdek pa iman edhe me shku në xhenem përgjithmonë Allahu na ruajt. Andaj duhet pas kujdes, se dikush mundet me pyet pi ka e din ti se është fallxhore. Fallxhorët shkrijnë plumb. Fallxhorët lipin teshë prej të smundit, lipin fata, të pyesin për emra. Emri babës, emri nonës. Po, nëse shkon të lyt, pyet dikush si e ka emrin nona, baba apo daja. E të thotë a shef diçka n'ujë, ta jep një bardak, një gotë. Një maicë berma, ta lip një teshë, një këpucë, një teshë të mbrendshme apo një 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 kime. një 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 penj pi një robës atij të thot ta di se fallxhor është. Shejtan ose sehirbaz është. Dhe s'mu largu prej aty. Të pyet ai ky si e ka emrin stërgjyshi, gjyshi, nona, baba. Thot të pyet kësi informata, kërkon prej te kësi informata dhe tregon diçka që Është nga e kaluara sekrete e yte do thotë ta di se fallxhor është. Se fshehtësinë dhe sekretin s'e din askush pos Allahut azza wa jall. Dhe se xhindët ndonjëherë prej asaj çka kanë dëgju pjesë pjesë mundohen me bo kombinim një informatë e me ta pshtjellë që ti me mendu a ky po e dika, s'din send ato. Interesant po ma dika jetën, po, s'din po. send.